Ne në fokusin tonë kryesor kemi të rinjtë dhe treja. E kemi filluar para 16 vjetëve historinë tonë me të rinjtë dhe treja, e kemi vazhduar me të rinjtë dhe treja dhe duan të vazhdojmë me të rinjtë dhe treja. Brezi i ri është ai që jo vetëm motivon të gjithë popullatën, jo vetëm motivon të shoqëri, por brezi i ri është ai që jep edhe optimizmin të gjithë të tjerë. Duhet të dini ju më shumë pak, duhet na vendosni ju nëpër para ose do të na thoni hapni kranin se është rradha jo. Gjithmonë po i them njerëzve që okay, unë studioj për drejtësi dhe më pëlqen drejtësia, e kam pasur që e vogël pasion, domethënë dhe qef. Fjalia e parë që më thonë është që është sigurt që do punoj si kamariere, domethënë. Edhe më shkruaj që ka i stereotipi që domethënë sado që mësoj, ne kemi pasion dhe duam diçka edhe ndryshim sepse siç e thatë dhe ju dhe gjithë që ndryshimi vjen nga rinia, domethënë po së bëri rinia nuk presim që ta bëjnë ata që nuk e kanë bërë deri tani. Nuk mendoj se jemi para shumë si makineri, ne do të vetëm mësojmë, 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 nuk është se kemi ato praktika apo eksperimente që mund të bëjmë si të rinj. E gazeti ku je atje? Në Shpajër, afër Mannheim. Po çfarë punë bën? Lloj-lloj punë që ndali para. Ti si ndihesh po? Ja para është më pagueshme. Është më pagueshme. Shumë herë më pagueshme, se pagohet më punë dhe orët e punës fillon nga minimumi që mund të jetë diku te 10-11 euro per orë. Normalisht është më mirë drejtues në Shqipëri, po atëherë hajde merre drejtimin.